Zuka? Tia? Kanjeri? Cosa sto? Jana? Po? Qa mënde këto? Një të përri me mamin. Kur erdhe? Se erdhe, unë këtu kam qënë. Se kuptova? Dollët ju të gjithë nga shkolla? Unë nuk lëviza fare. Ke qëndruar këtu? Në shkollë? Morë mali për mua? Do me thënë ti ke qëndruar gjatë gjithë kohës këtu, a? Do në që ka ananas? Po qa te bërë? Hiq, kam medituar. Po për ushimin, si e zgjidhe? Uri është një vesë që të krijon truri, kam ngrënë një gjethe nditje. Një gjethe nditë, a? Sakt, korp. Hajt, dalim për kafe. Jo, kam një kafen. Nuk i besoj do të syve. Si është Edi Rama? Është rritur? Po salën a rësuan? Harrova të të prezentoj. Ky është miku im, Wilson. Wilson, kjo është Elisabeta, është vajza drejtorit. Wilson, ke shumë gojë të ndyrë, Ti po flet me një top? Më fal, ti kur ishe e lidhur me Arifik Metin, kishte ndonjë gjë më shumë se topi ai? Të paktën ky e ka një top, pa i çfarë kishte? Jana, kam përshtypjen që duhet konsultohesh me një... Me psikolog? Absolutisht jo, nuk më bën punë. Vetëm në xhmia e Enverit, vetëm ajo ma di hallin. Do me thënë ti ke qëndruar këtu për 3 muaj, ja? Po mirë, një selfie nuk e bëje dot? Me çfarë ta bëja? Me këto gjethet? Aman Mijana, se ta merja unë një telefon të gama. Wilson, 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 qetëso, qetëso, nuk është për ty telefoni, është për mua. Pushos të nxorë ajrin, ë? Po mirë, këto gjërat e tjera të zyrës, tavolinë, karrige, kompjuter, ku janë? Indeza për të ngrohur, bëndë shumë ftohtë këtë herë. Si është babi? Babi nuk do vi, do vi mami nesër. Po unë e mami jotë. Wilson, fol. Fol, mos më lër të gënjej. Kjo është mami jotë. Shumë bare nisëm. Nese, unë po iki të mbaroj qaj gjyre dhe po t'le dhe ty të dalësh nga kjo jeta nomade. Vetëm se nërën 9 vinë studentët. Oh, oh, oh. Sot fillon mësimi? Po. Oh, Wilson. Me zishë po presë të t'njo me studentët. Wilson është një top. Top, top, ama... Wilson, vdisti top kinez. Na, veç pak, po mi shkeni. A, në zbrisit, në kam jem dhe. Për që duen specat, o njeri u i sa ardhmes. Qysh specat, me hongër? Për të se më ke lotë atë dihën, e? Specat në plash, specat në drek, specat në drak, dhe të mdullë që në zorët me këto specat se ma shpife. Më shurdo, hajt. Oh my god, dërmija! Nuk, është me i dërmija, budalic. A borë i shkollës. Njëse, kujtë pitu budalic, bësh nga dy jeme. Po, zotë, këtë semestër, këtë shpresat në dy i kom. Ka lodhë kjo shkollë. Ka dojali dhe mësë nërvëzo bese po ma trejnë bebën. Nuk është bebe, është jastik. Edhe tim ke deturu me bakte. Mo, bese fujnë mbe ko ka stabilizu lukmani, ej. Edhe këshrebe qështë ka dojali mbe qoshi jastikit, ej. Oj, Drenis. Oja. Ku e kebe qërën e qeveris? A, qërën, iku, miku em, iku. Shkaj, s'ki qka. T'ka hik krenaria, kajtë nduket. Nga miku em, pasha shpijet në Bjordit. Në parlament pa ta hi e veç hatri këti popli. Janë gjithë dore në këti popli. Po nuk po këfilat kjo popull, nuk po quhet prej zhjumi, o miku em, s'po quhet, s'ki qka. A, mduke se i pas ke prajsh punët me shefi. Tërbesh nuk i ku më prishon, po i ka prish haj me mu. Ja, kësi herë do t'me pranu. Aaaa, aaaa.
Lidhja Demokratike e Kosovës. Kur pa e kësa e këndime? Mërë miko, jem për popull, jem gjendja dhe në zajednic me shku. Atje, veç hatri popullit. Ja. A njeri menë që t'kishe konte. Ushtrin time të tampej me Ibrahim Rugovën. O, miko! Fati. A po mne mund dhe veç pak? E zbregojë. Po mbi? A ke pasme në herë ndjenja për mu? E shku në provokator, se po ta rosti shpull. S'kli e ki kesh, ec? Përshëndetje. Ju ka marrë malli për shkollën? Jo. As mua. Ambienti nuk është akoma i rregulluar, por do jetë gati sot. Oh my god, breshko! Nuk është bresh, budallic, zuka është. Lyra, më kishte marrë malli për ty. Oh, po vnyse, dija mu. Kur se ke pranu që i gjelëzon kumë të mi atë gjata? O Nysa, kjo është një mërë qëto, hello? Se jena bosi kom të dhisë këtu, ku t'i lejë robot nëmi. Duhet presim sa të pastrojt dhoma. Ike, pastrojt dhoma ti, sa të t'api i kafe. Unë me pastrua? Ja, kur? Qëme, po se pastrojt ti, kushtë dhe pastrojt, unë? U, a te zak bëzë mërë shkatu. Po marrë është galat. Sa pas ka marrë malli, hajde ta bëjmë një selfie për fillimin e shkollës. Bravo, hajde. Oh, që në keni pa isur gjithë, po mjafton vetëm një. Okej, Nysa! Lyra, ktheu nga ana tjetër. Sorry, na nuk sa rruva ka ke morë. Hajde, afrohi! Në nush, hajde ma knesë e sot në zënë. Vlazëm, kjo është fritë. Qërbe, ove, qika ljeshi? E diku që jam unë, në najote jam, dhe vi nga lugina e përshedës. A e mbyll e gojnë nga ty. Gati tu, këtu, gjithë reshtë. E. Vlejzër dhe motra. Po e them e zemër të plot, se vëndyn, po shkon drejt. Nga njëra anë, kemi Lazaratin, Mitrovicë në Veriut. Komunat serbe, nga ana tjetër kemi grekun destabilizuas, lartë kemi malin e zi, i cili fshihet në petkun e Europës moderne. Kemi turbofolkun, i cili po e merr veten çdo ditë më shumë. Kemi njerëz që postojnë në rrjetet sociale, fotot fëmijëve të porsalindur. Pra, një sekond më parë, fëmia ishte aty ku ishte, ndërsa tani ndodhet në Facebook, e tmeshme. Por, këtë situatë e ka marrë në dorë. Që sot e tutje, gjërat do të ndryshojnë. Gjërat do jenë ose të bardha, ose të zeza. Nuk ka gri, haki! Që sot e tutje, ju do të quheni garda e moralit. Haki, mos e merë personale, nuk kam asgjë me ty, por ti nuk do të bësh pjesë pasi nuk ta kam fare besën. Goja të lungë, komandant! Alfred, një për para. Pome. Ti, Alfred, do t'jesh një loj qimalstafe për këtë gardë. Pra, në rast se ti vritesh, emri do t'jetoj në për stadiumet e shqiptarëve. Normal. Lyra! Alo! Ti do t'na... Do t'na shërbesh për të zbuluar snajperat e armikut. Yes! Shkodra! Flokët e tu janë perfekt për të gritur kurthe për armikun. Ja, ja, ja ku është armiku. S'kemi! Mirë, duku. Dikusht në i pjetje? A pagun kush për kitë punë mërë hej? A ka pare, bëco? Mirë, pjetje nuk ka. Garda, qëtëso. Në basit marim në dorë pushtetin, në basit të organizojmë puqin, ne do fillojmë të ndërtojmë burgje, sepse lyra e dashur, për kriminellë, si puna jote, ne nuk kemi burgje mjaftushëm. Në rejku? Garda, gati tu! Kushe ndo t'i ajerin? Folë, Rathmon. Zahere pasule. Qëpar është Zahere? Poget. Qëpar është Poget? Mëshor. Po pra, folë Shqipra, shduku. Pra ta që nuk e din, mëshor do të thot gjasme, vjen nga pelazgishte e vjetër, i dashur Rathmon. Mos në ndot këtë pak ajer të pasër që kemi. Me le? Raportoj.
Si pas porosis mjekut, Rahmani duhet të qliroj gazera sepse kjo i shërben ajrit, kjo i shërben mjedisit, kjo i shërben lisave, plisave, kështu. A, Lui, pjev në atë zak, Lui. Mjaft. Zonja Nexhmie, a mbaruam këtu? Derda, qeco. Elisabeta, e a me mua. Ju të tjerë shkoni lini çantat, çunat, lën çantat në konvikt e njëjta gjë blende për typish. Ua! Je me bati? Ashtë jastik. Nuk e dija se jastëku të shumohen. Aj, qash të beo funa, o kukla. Kukla, s'ka në arrestuar për ma? Ja, be qish dhe me më arrestu be e gjalli ma i bukur i Luginës be 2015-2016. O, zot, isha dhe po zjedhin për 2017-2018. Mirë, vazhdoni, se kemi shumë punë. Ata ishë këtë jastik se plasa. Shef, po shkajte në banjo. Veç vazhdo. Dëgjoni, robat lërinin konvikt, si fillim, dhe nesër do ju jap orarin. Kështu edhe mund të nisim nga puna ashtu mirë, si që ne dim të bëjmë. Po ti, pëse me valizën? Pio moca u Elizabeth. Ke vendosur të jetosh me këto? Kam vendosur të bashkëndoj dhimbjen me studentët. Pe mdoket e paska për zonë shefi këto. Miku e mire njëse këtë gjësën vjetur, eh? Pa i prej, ju thëjt nuk nëllë në une. Ja ku më të ndrejës, këtë guaj si vjetja nuk i thonë vetit, ma e men. Ma han... Ma më... Pa shash pjetën e mi jordë, një këtë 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 Tradicion, qëtëso! Hajde s'jel, hajde, nuk jeni të... Pëllmo! Maja, Alfred, maja se vetë petik mi durve e kohërën bënë. Evo, si do flejmë këtu? A, të zak, veç di me të thonë që i pej ti e nuk do na. Ti flejmë këtu naltë si të bloku, unë e shtrina por si në levad, edhe flejna bashk, nuk nërë. Si nuk e mësoj fjallë shqipë mërja, ta thush, ta shqiptosh ashtu si që duhet. Plena bëshk, nuk nërë. Si kesh, 2 muje pata kafshë në Tiranë. Dhe nuk u mësoj herë, nuk pati i rast vetëm cilësh si robë normal. E, gjo, unë me ty nuk fle, fiksoj e mirë këtë. Më parë fle me atë lyrë se sa me ty. Ma e mendë dhe që po temë. Oh, tu nga tjetë ala! Shkamër? Edhe ju me neve, ndoni me flejta. Jo mërë pasha shpirtin e asaj nune që e kom vjen të ma kurdu violina, une nuk flej me juve. Nuk flej me unime me Nasradina. Shparrug. Po kjo që patim? Ja me ka përcen miku e mëse për marak për këtë punë. Shef, a që në do unë e rëfimev? Mos më zita se talë unë e regullë e këtë qështit. Gjakov! Po Gjakov! Dago, home? Qka? Si je? Pse? Kishë më kotë për mua betë, që bashkë bisedim me kisha. Qa po bome? Që tashtë, pirënditit, që tegëll të zakë pëllon të krytë se më ndollë gjumë minotën ma lypë me hongën me një. Këta më zidë honë, shkojnë sa hora. A këtu më blokove, nuk kam fja, nuk kam onë si qatë për më farë. A po? Pse me të zakë po munosh mu bo franquës? Pse ti, veç ti po munosh mu bo dhe me kishin e i meqëm? Po spec është në mazeze honë te e mere hana të thise për mështin me folë pa lidhi. A i thojnë, na im frash një ka hongë. Fanulli gjithashtu, mjedja thojnë i ka tranu specat. Ka dariu edhe haj i han i tërë, shka drejt që n'kive që veç ti. A, dhe me këti po krasohesh me kadareun e me gjithë kjo, e? A, të zak para specit të gjithë jemi të baraba. Hey, pse nuk vdes ti, e? Ja, ti qiroj që ta speca, fajnë. Ti do më qmenesh mu, ja. Pa, dhe të zak më së bo marak se të qojmë të jenë uzit, të frynë edhe të menë kejtë. Forë shqip, mërë forë shqip, por një herë shqip vedhëm. He, opa. Ja, bre, pa nuk bohën këto punkështu, ja. Pakon mësusë këtu pati, o, jes. Ur, e kam pagujt semestrën e du, profesor, nuk më interesan. Për, shtu ju për pak. A një të vaj gora qysh? Një minutë.
Po çfarë një minutë, marr? Kam e bjerë parë këtu një minutë. Po pra mo, edhe atë drejt dhomet konvitit mund ta kishit rregulluar. Veç natë veriut jemi të shkelun. E pse po e fut jugun dhe veriun këtu? Bash pitje me vena. O ja fut be kjo jam dërçat e pazilja, dhe si shaj i pjagës me gjeta ti. Ej, a ka mund cajbe të kusht ma bjerën një shishë u njën që njëa, pëse do të martë të retë. Qypë be? Qfar do? Një shishë u njën që njëa, uj mi nuk ka gjë? O, zotë i madhë. Ej, sa rrim që shdo të atë pothën bëcëm. Jo, do presim babin. Qështë babin, s'pe du më ta bëdhë babin. A ka mund si të keni durim dheri nesër, o gjithë shka do të regulohet? Dhe ku do shtrihet ky trupi im prej vigani? Në dysheme. Su bënami për një natë. Bëllë mire ki që ka zushit, po ky kurart ke të rush dhe dojme me fjetë flekje në pleve, lop! Mbyllë e Rahman. Dëgjone, kam nevoj për kërkrajën tuaj. Am kuptoni? Na në shune e kom një pytja. Po, Lyra. Jo, s'ti shka desha me t'vidi shka pre. Mirë. Oh my god, nësë, mu kujtu. Oh my god. Jo. Na në shtepër pre po haroj di shka kove t'fundet. Mirë, Lyra, mirë. Mu kujtu, nësë, nice. I'm so amazing. I'm so amazing. I'm so qofa. Gati, tu. Këte, Lyra. Komësori e dashur, më duhet të njoftoj se mësimi sot nuk do të vijoj për 1001 arsye. Arsye banale. Që do të thot, drejtori është dukur dhe nuk kemi paguar prej një viti e gjysmë. Me pak fjalë, kjo shkollë, ky universitet, ky kopsht fëmijësh, nuk është akredituar nga Ministritë e Arsimit Kosovë-Shqipëri. Baba i kësaj këtu, është munduar që t'ja hedhë shtetit për 2 vite rresht, por shtetit nuk e hedhë dot, Elisabeta, me shtetin mos e kruaj. Marizushe, për nuk thoi badiova, i qmeti e zën lefrin me kërë. Qishte kjo perlë, Rahman? A, bezushe, dhe ti me plasë. Kështu thonë, shteti e nxen atë lepuroshin e vogël me veturë. Bile, kafsh. Mirë, ulluni. Nërsa ti, Lyra, rinë këmë. Okej. Pra, ajo që doja t'ju thoja, është se universitete ka sa të duash, madje në Shqipëri dhe në Kosovë, kemi nga 3 universitete për kokë banori, kështu që nuk duhet shqetësoheni. Po, veç, asë më të arë, këto do të më mëndu ma herë. Të hitë të në e verë, unë. Kush në e parët, bëco. Ky i morë gjitha lekët. Të lutë, mund të e këtesh lekët? Qa lek? Po, bësha ka. Lekët ikën, nuk kamë. Ma në shënë të mija t'i kom kulit. Lyra, a ka mund se të mbëllësh atë gojën ti? Ha? Qëfar të bëni? Keni dy mundësi. Ose të rini, ose të shkoni. Po ku do shkoni? Kështu që mbetet vetëm një mundësi. Hamshor, shënoj këto se do të duhet një ditë. Ani. Qëfar do bëni pra? A ka një shqiptar që thotë, jo, kështu nuk bashdohet, jo, kjo nuk është e drejtë. Jo, s'ka. Kështu që po deshet, si dhe një murte butë, mos da unë si njësi në përfilma Western, dhe do të bjoj mësimin. Do fillojmë me fizikën, me që ka më shumë logikë se sa muzika. Profesor, pludem. Bërteo. A mua së më mbetet asë gjë tjetër veç të dëshiroj ditë këndshme. Bishtë të lecët pale, pale. Hapi një librat në faqën një. Oh my god, nuk e kom marë librën, e kom haru në shpe. I'm so sorry, krejtve. Libri është në botim shpirt, nuk e kem shpi. Falë për bonesën, profesoresh. Mos e vrit më një fare, as kush nuk i vurire mungesën të ndër. Ullo, ose rinë këmë, ose bëjt qëfar duash. Ja, me që dhe zoti Arifik me të na ullë, unë do t'u flasë për disa gjërat cilat e di nuk do t'u pëlqejnë. Si që dini, kjo shkollë është një eksperiment. Pra, dikush ka bërë bashk 2 fondacione për të krijuar këtë shkollë, mirë pa ato fonde ikën, Elisabeta, u zhdukën.
Atëherë, çfarë do bëjmë? Të paktën unë, si Ana i Dari, i që dorë në maskaradë. E kam për detyrë, ty shpjegojmë. Me që ju pranuat bjoj mësimin... Jo. Me që ju pranuat bjoj mësimin, pasi unë isha shumë i qartë kur i pyeta, atër në po e them, kam planin B. Të gjithë do të diplomoni, pas një preshtim. Dhe kjo, për arsynë e thjeshtë, se çdo shqiptar ka diplom, dhe i në fshatin cucut ka diplom. Dekor? Por, për të bërë këtë, duhet të akreditohemi si shkollë. Me qënë se nuk akreditohemi dot, sepse nuk kemi staf pedagogik, atëherë do bëjmë një eksperiment. Zonja Elisabeta Taylor, do ju e shpjegoj me qartë. Qarë duhet të themun? A, na fol pak për rilindasit. Të rëgoj të miturve se qëfar do të ndodhë. Nesër vjen mami edhe rregullohet gjithçka. A, një duart rukitje për mamin Elisabetës? Oh, lira, ishte batut. E dashur Elisabet Taylor, jo mami jot, po dhe imi atë viktu, nuk rregullohet gjë. Këtë punë vetëm po e mori në dorë zoti Edi Rama bashkë me miqtë e tij. Këta kanë paguar për 4 vite dhe 4 vite duan. Unë shkreta se janë paguar që nga kohë e Chernobylit, po hajt, s'ka problem. Nuk kam barë në këtej. One second. Unë nuk e kom pagu për 4 vjet. Unë e kom pagu vesh për vitin e parë. E tash ndoku t'kom ecë me thona pjesën tjetër, anaj sa në qështaj, I don't know. Lyra, si e shpyr? Nice. Dija, pse nuk në lene të merme me këto bisedat serioze dhe pase këthejemi të këti, mirë? Në nosh, I feel you. You feel me, diljash. Që? Se këshu më do Wilsoni, dil, në ma dube. Okay, just calm down. Në nushua më t'ka bëni me po selfie po ardhën, okej? A mundem? Alfredi, e kuptoj thelbin dhe esencën e problemit. Ajo që kuptova është se ne ndodhemi mes të një dileme të madhe. Nuk e di, do t'ishte but të shmonim dilem hamletiane, por ajo që Alfredi pa është më e thellë, është më e ndjeshme. Alfredi e kapi halin edhe do t'ju paraqis versionit ose më sakt pasqyrimin se si Alfredi e shek të çështje. Ashtu, më letë do të kuptonim kuptimin e shkaqeve fundamentale dhe principe të universit se sa çështjen e kolegjit Osamir. Ashtu, por nuk mundem do të kurse si, në më thëmë filozofikisht, të jem indiferent ndaj çështjes të trajtimit të studentëve në këtë shkollë. Ashtu, ju mendoni se ka një problem? Jo. Ka më shumë se sa një problem. Ashtu. Ti, ashtu. Hajde, më shkurt. E do më shkurt mi? Po. Nuk bëhet kjo punë kështu. Më jo, se harrove. Atëherë, me që e niset me humor, po ju lët lirë. Nesër në orën 7 të mëngjesit, filloj me orën e partë të mësimit. Jo. Në orën 7, thash, kolegji Osamir për më të mirët. Dilni. Elisabeta, kam i fjallë me ty. Ku është babi? Nuk më ka lajmëruar që ku diku. Ka lënë një letër? Asë një letër. Në një mesaj? Jo. Po në një video këshu lëmë të mire? Jo. Po me këta, prrrr, që do bëjmë? Do vi mami nesër edhe do regulloj gjithë shka. A, vjen mami nesër tua. Kush do nëjësit Dorontinën? A, Dorontina vjen me avion edhe ma dhe ka dhe shoferin e saj personal. A, pas ka shofer. Kush është kjo, njo? Pse i veshur këshu? Si? Si togere. Ti, Elisabet Taylor, robët e mija u bëm palar dhe këto janë robët që vishte ju tatë në ushtri, pse nuk më shkojnë? Kam shumë punë. Unë jam mamiot. Filove prapti. Për atë zotë që është lartë, unë jam mamiot. E di që nuk duke mbince, po unë jam mamiot. Dëbetojmë, na, bastin, unë jam mamiot. Mos, bi, mos, të lutem, atë mamin pra. Kolege, ku shkërcen Napoleonin? Nusem atë. A e dhonë rëpëm duhet.
Për presë tua, tregoj lupës. O, zotë, falenderit për mëndjen. E, Samir, bune se... Do shta me full diçka me ty. E do në marrë djerë dha, me full diçka. Mirë, nisja ti prej pari. Ja, nisja, nisja. Jo, më në shpartë nisja ti pari. Jo, më jo, nisja, nisja, nisja. Ja, yeah, nisja ti, më ndi unë po flas. Qysh pja bojmë qëti banjokin, bëco. A në ive drejtori nuk o mo. Ja, tash mu ato prallat nuk pinuj. A di qësho tash? Tash o si mu që tita me lip hi se nuj si janë spërshtine se pas ka piuj njerë këto. Ej, bëco. Po unë e kom kontratën valide. Edhe një vit kom kontratë. A të tash o një herë, a kia? Po mëre, një moment. A bërë një herëndor, a ma një herëndor? Po, vallaj. A ki qeter? Originalin, a ki? Që ke mërë është originali qysh? Aha, që kjo është ta? Ti jo. A një mërë ti normal që... Qysh mërë është shkive? E, mos mërë mësët... Qa, që kjo pjesë nuk e... Që kjo pjesë nuk e originali. Cila pjesë? O, zot. A një mërë top, o? A një mërë top? Wow, qëfar kafshë, qëfar fucking kafshë je! A, shi që t'i zmaka shki mu, a, va. O, Dago, ma bëni birë tjetër mu. Qish pja, bojmë banjakit. A je më rëti normal, ku zemra. Ku në burë ka me qu, në burë! Një b**** kime ma hongër. U sot zemra. U sot. Për që të tëmë, për me stabilizu zemrë, për më që prej gjumit. O, më thotë, më se bi me kryja të, më se bëni më rakë se i bëmsu. Uaj, kuku! Që ndodhë me? Mos migu. Shumë pas ka me muar mali për Saruan. I shala po gjyshe dritash. Do më thonë vetëm na dyja jenë në këtë dhomë? Njës, sa po dyshon që dhe na i kusht tjetër o këtu, a? Lyra, Lyra, o Lyra. Nëse jetojmë bashkë, duhet me jetu si pas disa regullave. Okej, okay, njësë, shënojt isha tu regulla se unë e tepër për britajtë. Lyra, bolli kom halët e mija. Luta, mundohë mu për që ndru pak! Nosh, qëfar hall i ki? Jo hall, Lyra, halle! Aha, na i sen lidhje me atë James Deanin, o? Po të kuptaj. Lukmeni dhe, a i tipi që a mua mbeti si James Dean, e? James Dean... Nës, me mgu mu e ranë. Ai tipi është rënë, mora, hello, djemë si ajt i ki plot. Me mgu mu, këshëra, e kapi e të njëtën vetë, e kapi organizojnë njëtën tone, ju aty me të anjë një shoqe para ma halës. Jo, moj, qa kështu të thonë? A, po, nanosh, Lea. Ai tipi së është për ty. Lyra, është shumë i lezetshëm edhe jam su me ta. E kua, nanosh? Po, Lyra, po! Alo! Mer? Majer. A ke pusha? Kom pusha, ole. A. Qëlla? Shko ku qkojsh me kësamelin nuk ka? I bukur është kësamelin. Një në fund të oqeanit mund shkojsh heq nuk o fejë. Êshtë det, jo oqean. Det, oqean, t'lagën. Qlo? Ne, imi rajt qëta, imi botë në dhej. Men t'kimi sa t'dush. O mërë, t'kuptohana për njësim. Nëse don t'a hapësh prapat mua bet, më mirë lëre fare. Nogmi 100 euro më duhen, a fi. S'kam që dhe t'ja blek.
Do t'i thki? Ja. Oni gjema numrin e telefonit. Nuk ka që duhet numrin e telefonit. Oni gjema një shenjë bile. Qar shenjë? Po një shenjë ta dhe i fartboj, më mundohem kot. Mos u mundoh pre kot? Ja po ta them hapur, mos mu afro. A ka më konkretisht se kaq? Këtë nuk e thaw e pi shperti, unë e dhe i fartën thësë shperti jo. Qar do thonë të shpirti im? Ta e më mdoa, petë kalësh mas me. A më nuk e pranoa se kje frajk mu të të bjerë reputacion. Thaoje mi motra em, thaoje lirisht. O, Arifik Mjet, unë dua ta e shumë dua, unë të kuptoj. A më mok shau se shperti ta unë kësaj. Asë një gjë nuk kuptova. Në shirë i sajtë në puthëm njëherë, me të dale ku të dalë. A, man. Po puthëm njëherë se nuk u bon naumi. Të lutëm largohu. Një 150 që e më kinë gjë? Kam, po nuk t'ja pas një lek. 100.000? Qatë që drejtuarit. Tuk gjinë asë gjonë, si me madhon një dhurat. Arifik Met, përfundimisht, largohu. Nau, këmi se lujta. Qëllu më pariku më pravë të cosës më të heshë më në dinjohë. Ta i e më heshë me si ke lullja. E rrush. Pa në dastar. Pa më se prish. A e shëfa shpert artistiko. Para me ndoha për ditë në sabah ka një lullje të ta bije. Kush mund të boje këtë punë përveç sa Arifik Mjeti? Haj pejtoha na, ha? Jemi miqë të mirë. Na, likë të mua bjetë. Maj që kom sa të dojshë, më kom zulqë, më kom Ferhanin, kom Selamin, këtë leje të më abjeti, të ramë, hek rizajnë zeo, të i rëndesëm calët e në më mrapa ndashtë. Dija, ti nuk je për mua, asu nuk jam për ty, ne të dy jemi si... A ja lëmë mirë të shkuarës? Unë nuk jam për ty. Një pestet më kje. Luja Drenis, vra! A, miku im! Ka ka këtu i këneja? Kërë konë që ke hakijan dhe të kjo, jo asë mora nuk e një pas. I tetin listën e paru konë. I treti konë Ibrahim Rugova, i pari Mehmet Kroja, e tash jo të mek. Po s'ke një fajë ose... Gam, mos e gotë, dilja shtet. Në regull. Përbe e slapë, qështë e tha dhe Bambino, është e vërtet ajo. është e vërtet, jam njone për i themeluzve të dëkës. Dhe dje për dje, shefi. Ata rëshun qenin, a? Jo qenin, mama Gjakov, po kitren. Titren më kanë shumë. Era me t'i post, shpijetin i papë gjithë të emë dhe ke, o, piro, ngëm. Dhe ke i dhëndave merë, jo i dhëndave le. Se melon është mas leti, o, miku im. Ajë që është të vërteta pak shto jena nga tru pak me partinë demokratike, po kryesisht për koncepte politike, ki i parasysh, e? Hajnje, boco, hajnë. Flokat del mi shti kujtë në fësor ma ta tutë. Flokat del mi shti rojtë, gjithë kam ja marrë në njërën ti menit. LDK, PDK, Volkswagen, Nisma, Qu, Zxohu, Ullo. Shtriju, bëm me se shpirtin qëtë makini, për makini gërdit, jetën makini. Nga më bre lapë që pëtë thamë, dhe mëse arë. Kur Gjakova s'ku me mujtë me përparu, moje me këto që pëtë thamë. E në ku banë bre me morë jetën me i rëshë, ola. Më shilë derën atina, rëhë derën atina, bam ati, bam ti. Nuk fitohen fondet shto, o lapë, s'fitohen. Më të thonë të vërtetën lapë, kër pa ta vendosën me jim politikë, ftyren edhe mbaren, e këna pot një falsanoke që ty pa ta mshirë. Treng, s'ka më mare. Ku duhet më ngjiz e lap, duhet më ngjiz aty. Njësër vjen AK, jam pushtet. Unë, hoppa, kom kryqe me ta. Mas maluj patriotin. U de kua patriotizmit. Për ty plus, haki kurtaj. Të mërmirëshi. Lidike. Pash, jap një volë. Pak, bja gri do hudër dhe Magdanoz, ka bohën për qef edhe vindi kur, edhe bohën... ...knoqën.
Po ku jeni ve mare dhe ej, ku jeni mare ve gjena ve kukur. Isha e ka kope një farsie që kja. Kshi, kshi, shka e shtri mëra ti ma zi bolo, në oshe që. Shka e anin katën e ditë në shtrija. E, Lugin, gam, se da diçka jam nervës dhe... Bash të kope të shkyjnë, kizk, ik, ik. Shire ti, drenic, se a gjene të na nuk është fort interesant mu kuana një drenic, sa? Jo që ti shka, po nuk i vje be puna, oshe që. Qulli shama venin se të meti shpulla. O dreno, të hëngrima tja gjuhënë. A pa mund si luk meri për mdojt? Shao be kjo be luk muane be luk muane be kebe all inclusive një mua. Hajde, hajde, është fakt të diro, hajde. Shao bove, tipi qarap gjata. Mga, a më nga mirë. A jetu ngu? Rozoafa më thave thonë, jam të mirë. Edhe u kry kjo punë, as më se therë, as më s'ju afro, it's over. Ka e ma vombe ti. Ka në sotë shumë. Shire, shko t'u i rozit, le ti qithë kundë, se nestra sa bolje kena me shku me këshirën një farë toke, a? Oh my god, një bre që është folë se kur këta t'lu gjerën. Shë dhe me marën me t'i lanë zgjedhore? Global perspective. Që këtë deshta me marën edhe nga? Kej një si whatever, po qka du na mi thonën e tash rozet? Kur gjabe o kuklo mabe se rozet i ka lëmbe ama të bënë o qke mirë, a? I promise, nanush, I promise që ku mu po qke mirë. Ku e me marën e? Që? Sha i të bobe këtu, ej. Shka perun këtë qirën, a? Mabe se kërkosh nuk e prej këtë qirë, ej. Jo, si vjetë pritën të razirat, nuk gëtë zemin e të largë. Një shkollë po dalëm, ej. Të gjithë do diplomani. Të dhoma dhe risa të pastrohet. Ma i sa në lidhje me atë luk meni, no? Të gjithë do diplomani. Rakmonit i duhet që t'lit... Lili-li... Vetëm mos harroni nëntë, vinë studentët.